Unë dua ta nis pyetjen e parë me atë që po përflitet shumë ditët e fundit me samitin e Bashkimit Evropian për sa i përket Ballkanit Perëndimor, por jo vetëm kjo, si një ngjarje shumë rëndësishme, nuk e di nëse ju e konsideroni të pazakontë faktin që liderët e Bashkimit Evropian konsiderohen vinë në Shqipëri në këtë rast? Po, është një ngjarje absolutisht e veçantë. Nuk ka ndodhur më parë, por gjithmonë ka një herë të parë. Dhe besoj që ngjarje të tilla në mënyrë absolute nuk lidhen me aftësinë apo me rëndësinë që ka një lider i politikës shqiptare, absolutisht. Është një, si mbas me spagu, është një vendimarrje e vendeve të Bashkimit Evropian për t'i dhënë rëndësinë e duhur dhe për të krijuar një dominant të ri lidhur me situatën politike në Ballkan, me qenë se Ballkani në një farë mënyre, sikur e kemi parë, nuk ka qenë në prioritetet e Bashkimit Evropian. Ka qenë gjithmonë një lloj retorike. Duket sikur e kthen Shqipërinë në vend lider? Urdhëro? E kthen Shqipërinë në një vend lider në Ballkan apo nuk mund të bëjmë interpretime të tilla. Lider në Ballkan spaku do duhet të konsiderojmë shumë parametra të tjerë për të konsideruar veten lider. Ne duhet jemi modest, ne jemi një vend i vogël, kemi, po të them, 10 probleme do të konsiderosha ndoshta jo realist, por ne kemi qindra probleme. Do të diskutojmë. Por nga kjo pikpamje, unë konsideroj një gjë shumë të rëndësishme që Bashkimi Evropian vendos që ta bëj këtë takim në Tiranë, por jo thjesht për Tiranën, por për të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor. Dhe është një hap dhe një vendim shumë i mirë të paktën për Shqipërinë, siç e thoni juve. A ka një rol qeveria Rama në këtë vendimarrje se ja lat topin vendeve të BE-s si përzgjedhje të Shqipërisë? Unë nuk e di, sepse duhet kesh informacion. Unë natyrën time nuk bëj analizën e subkonsciencës apo të veprimeve të tjerëve, kur nuk i di, nuk kam informacion. Por besoj që ka pasur një vullnet ku dominanti është Bashkimi Evropian. Pa tjetër, interlokutori është qeveria shqiptare dhe nuk kemi pse e gërmojmë shumë këtë bisedë në këtë drejtim. E rëndësishme është që ky takim bëhet këtu. Po, ky zhvillim shumë i rëndësishëm zhvillohet në Shqipëri, ndërkohë nga ana tjetër kemi paralajmëruar dhe të vendosur për një protestë. Zoti Berisha edhe sot konfirmoi që ka edhe mbështetjen e Zotit Meta si koalicion opozitar për të thirrur qytetarët në një protestë pikërisht me 6 dhjetor. Unë besoj që vetë politika e Bashkimit Evropian, formimi tyre, i cili nuk është një formim do si do, por ato vinë dhe përfaqësojnë vende shumë të rëndësishme, demokratike. Besoj që një nga parimet më të rëndësishme të këtyre vendeve është e drejta për të protestuar. Në fakt e vlerësuan edhe vendet e tjera. Kështu që nuk duhet lidhet e para me të dytën, s'duhet lidhet. Dikush mundohet t'i jap një konotacion tepër negativ nga qeveria që shiko po zhvillohet një protest. Nga ana tjetër, flasën parim, çdo njeri, qoftë në mënyrë individuale, qoftë në mënyrë të organizuar, por gjithmonë në mënyrë të kulturuar, duhet të demonstrojë një interes politik. Dhe kur themi për opozitën, unë nuk besoj që opozita të jetë thjesht një përfaqësim i disa individëve. Unë e shikoj gjithmonë opozitën si institucion. Ne nuk kemi mësuar të shohim gjërat si institucion. Në fakt, opozitën nuk po shohim si institucion prej më shumë se një viti, zoti Dobi. Natyrisht që ne do flasim për këtë dhe kur them si institucion, flas në parim si institucion. Përderisa ata njerëz sot janë jo vetëm brenda një strukture politike, është çështje tjetër se si shkon pastaj historia e legitimitetit të firmës, së vulës, së siglës. Por ata janë deputet, thash edhe një individ i thjesht mund të demonstrojnë në mënyrë e tij. Ne kemi parë protesta të tilla në mënyrë të vazhdueshme edhe para shtëpisë bardhë në Washington. Kemi parë edhe në Bruxelles. Pra unë mendoj që
organizimi i këtij samiti në Tiranë është një ran, pjesa tjetër është që s'duhet paragjykuar, çdo njeri ka të drejtë të protestoj, ato të jap një zë tjetër qoftë për të shfrytzuar edhe media në cila do jetë pranishme këtu. Por, a mund të shmange një protest në një dit kaq të rëndësishme, se shumë rëndësishme për procesin integrues të Shqipërisë, për Ballkanin perëndimor? Edhe një herë, pra, mund të ishte një datë, sigurisht që për, do t'ju pyes nëse ka vend për protest, pa tjetër që edhe unë si qytetar edhe si gazetar besoj që ka vend për protest për shumë çështje në Shqipëri. Por, duke e lidhur me datën, 6 dhjetor, një datë njoftuar, më një herë më pas, Ndele, unë shkoj parimeve, unë nuk jam në interesin e askujt. Kur them flasim parime, them që është një e drejt, legjitime, që konsiderohet nga drejtat bazale të njeriut që të protestojë. Unë jam tu te ju tani, mund ta bëj protestën në këtë tavolinë, mund të dal në rrugë dhe të bëj një protest sipas mënyrës time. Asnjëherë këta nuk duhet ta lidhë, as qeveria s'duhet ta kondicionoj një protest të opozitës, por edhe opozita, duke marrë në konsiderat specifikën e kësaj dite, duhet të di që këtë lloj proteste ta bëjnë në mënyrë shumë të kulturuar. Se gjithmonë protestat në Shqipëri gjithmonë kanë precipituar në dhunë, por unë nuk e mendoj kështu dhe do ishte një gabim i madh nga ana e përfaqësuesve të opozitës që tentojnë të bëjnë një protest në rast se do të shkojnë në element dhune. Në fakt, edhe në protestën e 12 nëntorit nuk pam asnjë element dhune, dhe siç duket edhe në 9 vitet e fundit. Mi pra, po, të pakta kanë qenë protestat e dhunshme. Kjo datë ka një specifik. Dhe edhe mënyra se si duhet bëhet kjo protestë është çështje e tyre, nuk është çështje ime. Edhe një herë, më bëhet një pyetje dhe unë gjithmonë i qëndroj parimeve të mia të forta. Flas në parim. Nuk kushtëzohet një takim me të drejtën e dikujt për protestuar, por gjithmonë në këtë lloj klime, ata që protestojnë duhet të jenë shumë elegant, sepse dita është jashtëzakonisht e veçantë. Zoti Topi, a ka nevojë të protestohet në Shqipëri? A duhet të protestohet në Shqipëri? Shiko, keni bërë një pyetje që nuk mund të merri përgjigje tjetër. Unë them pse po protestohet kaq pak dhe në mënyrë kaq të çorganizuar. Pra, sa herë ka tendenca për të nisur një protest, dhe arsyet për të realizuar protestë në Shqipëri janë pa fund. Dhe përfundon në një mënyrë tillë që më kujton parimet që ka... Duken si mitingje. Më përfundon pikërisht në ato parime që ka biologjia. Pra, një trup pa forca imune, më poshtet. Që do thot, këtu nuk kam mjaftushëm trupa imun, forca imune, për të mbajtur në kom një organizm që është organizm i shoqërisë dhe i shtetit. Që do thot, kemi një opozitë, jashtë zakonisht të dobët, kemi një forcë reaguese të shoqërisë shumë të dobët, kemi një kapje në përgjithësi të organizatave jo qeveritare, kemi prej vitesh mungesë sindikatave. Nuk ka sindikata në Shqipëri, në fakt. Pikërisht, pra. Pra, në rrasën dhe do bëjmë një analizë të sistemit politik dhe shoqëror në Shqipëri, do të dalish me mangësitë e arsyeshme. Prandaj, kur bëjmë diskutimet të kësaj natyre, duket sikur është atipike që të bësh një protest në një ditë kur mbahet një samit. Tani, unë bëjmë... Për shembull, nëse do bëj protest me 2007-ën, kur erdhi George Bush në Tiranë. Jo, ma, kishte një natyrë tjetër ajo vizitë. Këtu problemi... Problemi është jashtëzakonisht politik. Pra Bashkimi Evropian vjen për të trajtuar agendën e integrimit të Tiranës. Vjen për të trajtuar politikisht agendën e integrimit të Tiranës, por edhe për gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor. Tani unë, për analogji do thoja, po në rast se një grup njerëzit do t'a bënin këtë protest në Bruxelles, ditën kur do të mblidhej samiti i Bashkimit Evropian. Ato janë të natyrshme. Pra, problemi është gjithmonë tek esenca e masës. Në rast se ato do bëjnë protestën, atëherë do ketë një sens mase. Do të ketë një protest që do jetë në funksion të një dite të veçantë, ku mesazhet... Pra është më shumë simbolike? Absolut, unë kështu e mendoj, në rast se ata kanë menduar ndryshe, kanë menduar gabim.
Ju tha që kemi një opozit të dobët për të zhvilluar protesta. I referoni zhvillimeve të brëndshme në Partinë Demokratike, apo opozit të dobët që prej 2013-ës, zotit Topian? Kjo është një histori që shkon për te partije politike. Këtu më duket sigur ka një lloj zbërthimi të interesit publik, për te interesit politik. Duket sigur politika e ka lodhur shoqërinë. Ka ike masive të shqiptarëve jashtë shtetit, emigracion, në gjitha format. Se cili në fund fare, shiko, ka një teori në psikologji që psikozat hecin shumë në terrenin e vendeve jo zhvilluara. Pra krijohet psikoz, pra psikoza ikjes. Ikin dhe në fund fare... Dhe po ikin intelektualës së fundi. Normal. Pra, janë dy elementë. Elementi parë është elementi ekonomik. Elementi dytë, që ndoshtë mund të ishte më prioritar se ekonomiku, është elementi i lirisë. Pra ju mendoni që duke qenë demokraci, mendoni që kjo është fakt kompatibël që i lirë, jo. Ke gjërat ndryshojnë në mënyrë të dukshme. Pra, unë që kam jetuar të dy sistemet, ishte një sistem diktatorial, ku çdo njeri e bënte vetë bilancin e sjelljes në shoqëri. Pra ishe i kujdesshëm për të thënë ato që duhet të thoje, sepse për ndryshe përfundoi shumë keq. Edhe sot, në fakt, deri aty ndërsa, të arrijë. Ndërsa sot, ti mund të flasësh çfarë të duash, mendon që ke lirin, por në fund fare, ai ka instrumentat që ta bëjë paq keq sa në kohën e komunizmit, vetëm që nuk përfundon në burg. Vetëm se në komunizëm dezertoje dhe në këtë periudhë mund të ikësh. Pra, kjo është diferenca, por mungesa e hapësirës së lirisë është një gjë jashtëzakonshme negative. Për opozitën që është në këto kushte dhe e dobët, nuk më fat arsyet që lidhen me 9 vitet e fundit apo me vitin e fundit. Jo, kjo historia opozitës është diçka përtej viteve kur Partia Demokratike është në opozitë. Unë në mënyrë të vazhdueshme them që është Sali Berisha që ka dorëzuar këtë pushtet dhe e bëri Edi Ramën e bëri mbret, pa qenë mbret. Dhe e ka bër pikërisht me ndryshimet kushtetuese të vitit 2008. Pra, nëse nuk do të kisha folur në atë kohë, nëse nuk do të kisha debatuar, nëse nuk do kisha parlamentuar se ku do shkohet, atëherë nuk do kisha kurajën ta prekja këtë temë. Por kam folur fort, kam debatuar fort, kam dhënë parashikimin tim që gjërat do shkonin eksaktësisht ku kanë shkuar. I keni intervistat e kohës. Po, patjetër. Dhe tek e fundit opozita sot, nëse ndjehet e pafuqishme, e çorganizuar, shkatëruar, ka dy motive. Motivi i parë është që ka pasur një shkatërim hap mbas hapi të elitës politike brenda Partisë Demokratike, largime madje shumë të këqija. E thoni gjithmonë, pra në 32 vite apo vitet e fundit? Por në 32 vite kjo histori ka qenë, por ajo që i dhate Kolpo di Gracia të fundit fare ishte historia e mandatit të dytë qeverisës së Partisë Demokratike. Asnjëherë, me sa duket Berisha nuk e kishte menduar që mund t'i dilte nevoja të rikthehesh për herë të tretë në politikë. Pra mendoj që e mbylli ciklin, e dorëzoi tek Basha, por në fund fare vjen, ja që vjen, historia. Dhe duke përcaktuar këtë lloj raporti, kur ti, homologun tatë në opozit, e kthen e bën kryeministër me fuqi të plota, ekzekutive, kush është sot? Shqipëria është republikë parlamentare? Në kushtetut, po. Me kushtetutën e kemi qartë, me po. Pa atëhere, duke parë parlamentin, Shqipëria është republikë parlamentare apo kryeministrore? Dhe kur vjen historia e qeverisë pasaj, është e qeverisë apo individit kryeministër? Ky individ kryeministër me kë bëri marrëveshjen
famkeqe të 2008-s. E bërë pikërisht me këtë që sot bërtet përparime. Pra, Sali Berisha, sipas meje, ka një gabim fatal në 2008-ën dhe nuk e kam dëgjuar asnjëherë që të jetë i penduar për 2008-ën. Dhe e dyta, nuk ka asnjë shenjë pendese që ka udhëhequr linjë politike sektare të ashpër brenda Partisë Demokratike, duke folur, duke shar, duke sulmuar, duke sajuar. Jo, jeta, jo, a ju tërhoq paktën publikisht nga drejtimi i Partisë Demokratike nëntë vitet e fundit apo jo? Po mirë, bra. Po na erdhi prap. Dhe çdo njeri, gjatë këtyre viteve ka qenë po çdo njeri, shiko, çdo njeri, mos mendoni i kam ndonjë problem personal, mos kam problem personal. Jo, patjetër që un problem personal i kam mbyllur. S'kam pas për të thonë, i kam thonë. Problemi është që dëmi bëhet i madh duke menduar që nuk po hipet asnjë lloj rrugdalje se si do të shpëtohet nga ky lloj sundimi i tiranisë e Tiranës.